këto sot duhet të jenë më të forta se kur tani edhe më krenare se kur tani që janë. Për këta bi dhe bia që ja falen lirisë të Kosovës të cilën pikëzojmë në sot, vëllezër dhe motra. Ky tubim sot duhet të jetë udhë refys i gjithë një shqiptarve mrena dhe jashtë Kosove që të bashkohemi një herë për gjithmonë, të punojmë bashkarisht si popull dhe si kombë.